Gjykata e apelit e krimeve të rënda i thot jo kërkesës së ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla. Kjo gjykatë refuzoi heqjen e sekuestros mbi pasuritë e shumta të ish shefit të organit qendror të akuzës, duke lënë në fuqi të njëjtin vendim të shkallës së parë. Lalla ishte kthyer pak ditë më parë në Shqipëri e kishte bërë ankimimin e vendimit, duke e kërkuar zhbllokimin e pasurive nën argumentin se sekuestrimi ishte i padrejtë. Por gjykata e apelit konstatoi se pretendimi i shprokurorit të përgjithshëm ishte i pabazuar. Vendimi u dha këtë tenjte në mungesë të avokatit mbrojtës të Adriatik Lallës. Në 23 korrik, gjykata e krimeve të rënda me kërkesë të organit të akuzës vendosi sekuestrimin e të gjitha pasurive të ish krye prokurorit. Përveç apartamenteve, bëhet fjalë për sipërfaqe të mëdha toke në zona të ndryshme pranë Tiranës në vlerën e 1 miliard lekëve. Adriatik Lalla është në hetim nga Prokuroria e Krimeve të Rënda me akuzën e pastrimit të parave. Hetuesit kanë grumbulluar provat që vërtetojnë se pasuria e madhe është krijuar në rrugë të jashtëligjshme. Hetimi nisi edhe pas vendimit të Departamentit Amerikan të Shtetit për t'i ndaluar hyrje në SBA, jo vetëm ish numrit 1 të akuzës shqiptare, por edhe familjarëve të tij. Me regjistrimin e procedimit penal ndaj tij, Lalla ka preferuar të qëndrojë jashtë Shqipërisë së bashku me familjen.